Păi eu nu cred că puteau nici fără eu, cam în... Te gândi să ce vă vei? Păi de degeon nici tu. Să te înrezăvream în capoșteti, dă băiem un creministru, dă-mi dă-mi ce de gândi de tu răzărat. E creministru de e bună, normalist, ești de ideea time. Ce ta gândi nimi ramen, edhe... Shu që i bje që me të ju në... Po pëjde ta hedhim e... Po mirë, kur ta hedhim të mes... A pra... Rafi që bje, ne njëse... Ure përne, dhe përne funa... Po talë pëjde dhe prit që ne ju të talë... Një... Ju nuk e... Nuk ju leun pa fun... Do përde që të gjithë... Po përpër për... Dikush në një dikastir... Dikush... Po përndaj për... O lullo... Përndaj me ndiq ti mua që të nashut... O lull, t'kena ndjek ty më la gjithë të kohë... Qatë në bëtë është i talësh me nevës... Pa mire e fundit së rëdhese... Pa qa e fundit? Ideja është që edhe në qofë se se rëzojmë do... Në qofë se nuk rëzojmë do të rëzjedhe... Do me thënë maksimumin e të tirat... është dorë me një... E vdikur, kam baruar i mua pëjt... Se të shi edhe i Isafo do mërzitet... Do të shë po dalë më vla, një mandat e kam berë këshu, lek kam berë. Për të punuar, kam punuar së rështu. Me të shpinë që nuk porri do të po më delë koha, betëm meru me allet e popullet. Do të dalë më vla, po unë, të shikoj unë një ditë të bardë, se ngejla që unë në mëngjej se iret. Bik meru me allet e popullet, shikoj gjerët e shtetit. Po dalë më vla, të bëjmë një qikë pushim, se kur do të bëjmë pushim e na, po kur të bëjmë 200 vjesë. Edhe këshu do me thënë, do të lera ju, do bëjmë unë kriminist. Edhe ju të filloni punë. Me vërtet mamo. Mos nge shaqor të them. O lullo, e di si o puna më lakë. Shusë si o ti me kismet mas e 30 vjetve fillojnë punë. Po mirë kismet dhe ati, ti prejtë se djallirije. Ske i riu si me riu, kur e shë e shprej. Nej, se të një do me thënë gjerët. O të si të lutëm shumë, kam mundësi të ashtë të kesh një qik besim. Po një qik ka një riu në besim. Unë nuk kam kënjër kur, kam kënjër në njërën. Ju, ju.